bravo, bravo! Ju lumt! Ah, qa gota! Do t'ju morin partizoni, do t'ju morin! Një mbrëma sa një kodra! Qa gota do t'ju morin partizoni, pa thosht e kërë! E, një mbrëma dhe përshëndetje, jeni shumë mirë! Ju dua shumë! Ju përshëndetje, ju përqafoj bugur! Vetëm se! Ti parasysh mame, e, kujtë ta thash një mbrëma? E, se, një mbrëma, një mbrëma, përshëndetje! Një mbrëma! Kush ka bolier më shpi që do asistencë, më loni bolier më qifini! Bicikletë! Ga morë, delë më qifini! Një sekundë me mjetër dhe, bicikletë, bolier, matrapik, trapano! Trapano! Që do me thonë? Trapano, më trapano! Trapano! A, trapano! Trapano! Sirtar me rota që ikën vetë, dy! Mikser, shtrydhës e frutash. Jo, ora po sigur, pse po i themi këto thot njoni atij. Kjo luga luksi që është për të kap sallatën, kjo më di. Ti zhdukni nga shtëpia. Iqini ato se krushë dhomësh. Kush ka krushë dhomësh, ti iqini. Jo këto normalet, janë ato që kanë një kokë kauçuku. Iqini. Iqini ato, po jo. Se do vi shteti për kontroll. Edhe këto normalet. Pse themi iqini, sepse do shohë shteti krushë dhomësh sot. Ah, ke mirësti do më thon. Hajde, hajde. Mani 4-5 sop që i ktheni nga njëra anë, pastaj kur hani darkë nga ana tjetër. Ah, bravo bukur. Pse themi këtë? E themi këtë se është duhet të kesh gomar, televizor me ngjyra, biçikletë. Jo, jo, çfarë nuk duhet? Nuk duhet të kesh. Ah, thashë dhe, më fal. Mendova se the mua çfarë nuk duhet të jesh, gomar. Nuk të thras me emrin tënd në publik, po. Okej, prandaj pra. Mos ja tregon gjithë, prandaj po them, bukur, është sekreti jon. Atëherë, në mineruar është shteti, po bën një projekt pilot në Tiranë, Durrës dhe në Elbasan. Për gjithë ata që duan ndihmë ekonomike dhe ose asistencë dhe më ndryshe. Është vlera nga 26.000 deri në 80.000 lekë, do të thonë që janë të vjetra këto, kuptohet. Po, po, ti zhduk. Mirë, po do vit pyesin për shtëpia. Ke gamor, ke dele fshat, në qytet ke bolier. Sa herë në javë haçam çakiz. E, bra. Gjithë ato. Se nëse ti për shkak se mund të filloj, ndije pak, ndije pak një sekondë një pjesë, kuptosh projektin pilot, ndije pak. Shikë sa bukur valon flamuri. Qeveria ndryshon formularin e aplikimit për ndihmën ekonomike. Vetëm pak ditë më parë qeveria miratoi ndryshimet në formularin e deklarimit për ata që pretendojnë përfitimin e ndihmës ekonomike. Projekti pilot përfshin Tiranën, Durrësin dhe Elbasanin. Të gjithë aplikantët duhet të japin të dhëna të detajuara për banesën, dritat, elektroshtëpiaket apo gjën e gjallë. Me fjalë të thjeshta, nëse pretendon ndihmë nga shteti, duhet të tregosh nëse ke në shtëpi sob, lavatriçe apo edhe bulier. Po kështu çdo gomar apo dele që ushqiet prej jush mund t'ju kushtoj bukën e përditshme. Për deklarim të rem ose mos deklarim, parashikohet përjashtimi nga skema e ndihmës. Shuma asistencës varion nga 2600 në 8000 lekë. Amico avvisato, mezzo salvato. Amico avvisato, mezzo salvato. Ju tham, mos më thoni që s'ju tham. E, pra prandaj po them bukur. Se do vi shteti, më fal, vjen shteti apo pusht shteti? Pusht shteti. Po jemi dua të bëj një pyetje për këta që bin do bëjnë mati në shtëpi akes ke bolier çan këto. Pse ka kish një grua? Një e ve, tashmë sepse bashorti sa i ka vdekur. Fatkesisht. Mirë, po bashorti punonte ditë natë për siguruarën e familjes së tij. E bleu boliere, e bleu dhe i biçikletë. Të çmontosh bolierin urgjent. Po me çfarë lajmi not? Dëgjove zë në lagje, he, krat vjetra lavatrice, jepja. Një jepja boliere. Shko gjej skaldabanjën që ke pas dikur dhe montoje. Me vaj, po jo. Po të gjithë në vajgur në shpi, pas ke bledhe dhe vajgur t'i ka me prane. Ore, më falë, po pëse më bulieri që ka luks? Po sigurisht me nërë. Këto me gamori pëse e ka me gomari, më falë. Êshtë luks gomari, më vla. Gomari sot është foristrat 4x4. Ose dele, po ka i dele i në Shqipëria ka rukus në gjithë Toyota modeli fundit, jo më... Oke, okay, gjyp, i fut okay. Gomari, Eptano, rigoto... O, Eptan, kjo e tha Toyota, se tha gjurë. Kaloj që i ke Eptanin i lek, vogën shpetë, probleme marketingo. Atjene kalim një moment tjetër. Pas 2013-ës. Jo, jo, gjan, maroj. Stop! A mund të afshim këtë vit nga kalendari të lutëm? Para 2013-ës. Para 2013-ës. Një gjagji që ky kryetari i ri Partisë Socialiste si e ka emrin, ky që iku Ben Blushi dhe erdhi ky, i riu, që u zgjodh tani Edi Rama, Edi Rama bukur, tha para 2013-ës.
ne, kur të vinë pushtet, nuk ka kështu spastrime në administratë, si që ka bërë PD-ja, që hoqje nga dogana, nga takimet e nga ministritë e tjerë. Jo spastrim. Ja, jo nuk spastrim. Me thënë të drejtën e ka bërë. Super spastrim. Bravo. A e dini, sa lekë paguajmë ne nga taksat tona? Kostoja e pushimeve nga puna. Me qenë se punimet këtu kanë përfunduar, të gjithë punëtorët janë të pushuar që tani. Vetëm për vitin 2015 nga xhepat e shqiptarve, kanë dalë plot 3.1 miliard lekë ose 22.3 milion euro për pushime të paligjshme në administratën publike. Zoti drejtor, unë nuk kam asnjë faj, po e pash me sytë e mi kur doli nga dera... Janë mbi 4.000 fatura të shpyera nga buxheti i shtetit për të gjitha nivellet të administratës. Nga totali për 3.1 miliard lekësh, Ministria e Financave rezulton përgjegjëse për pjesën e luanit të këtyre parave, duke shpenzuar 1.5 miliard lekë kompensime për punojësit e spastruar në tatime dhe dogana. Që nga marsi 2014 deri në dhjetor të 2015-ës, kosta e pushimeve nga puna llogaritet 6.4 miliard lekë. Me kaq para, qeveria mund të riparonte 60 shkolla ose të ndërtonte 50 kilometra autostradë. Ajde, shtetë, ajde, në ljali, edhe... Ju duham shumë. E sa? Ju duham shumë, për zotër. Aj, shumë i du, sa kje kur i kujtim, kabi e preme këtu, ma jep të mrapa. Nese, kjo është një ftofje vjetën që kam prekosh. Kur mendoj që 28% që i taksave të mija shkon për këtu gjera? E, me të mërë, se në gjeqen. Ka qa vitën? Dëgjo këtu, për të them. Dëgjo pak. Janë 22 ku është mërë, ku e lexova 22. Ai mo ti ku këtu te 22.3 milion euro, të gjitha këto janë statistika nga Birn. Respekt edhe përshëndetje. Ku kanë vajt në halet Gomarit? Po, i shkojnë kompensime për pagat. Copa, më thon, jepi Qezajt atë çka i takon Qezajt ose ajo çka është Luan të Luanit, është Ministria e Financave, që ka bërë shkarkime në dogana dhe tatime. Gjip! Ajo ka pjesë më të madhe të taksave tona që shkojnë për të paguar ata që me pa të drejtë ka ikë nga puna. Kush? Ministria e Financave. Kush është? Po, atyre ka gjenë ky Cani, tash është Ahmetaj. Po çkeni këtu morxona, po çfarë bëni? Ku qëndron problemi këtu? Vetëm se ajo nuk pa filloi ku qëndron problemi këtu, paguim në 22 milion dollar sot. Ku euro. Po pse ja bëni shqiptarëve sikur si ju kanë dhënë votën? Ata ju a dhanë votën? Po më nën. Kjo sjellje është sikur kemi thonë opt ne u votumin, më thonë, ata ju votun. Ishit më të mirë kur s'ju a jepshin votën. Oke. Okay. Kalim një moment tjetër, do më thonë se para për të paguar me legët tona, ato që ka në një mënyrë pa drejt nga puna, i gjenë do nga taksa tona. Pa. Para ca kohë që kam transmituar këtu në emision, problemin e disa qytetarëve që jetojnë, buke, et, op, me lodu, ngrije. Furnizo makinën, nisu pra benzet. Këtu mino, ke fresko, ke teleferiku. Këtu ke fresko. Këtu mino, bugur. Jo, se ka fresko edhe në duka gjimë, po thashko. Jo, fresko këtu. Që i konsideronin katonar, po, nuk ju jepet kompensimi i energjisë elektrike. Tha, ju jeni nga katoni, më, tha, nuk po. Ama deri kur foli madhi, tha, jam edhe nga katoni, fap, i panë në sy ndryshe katonarët. Sa tha, jam katonar, Roskov, jo, si në qëtë kjo fshatin, këtu më? Surrel. Surreli, po. Ligjeni pak, që kemi transmituar për katonarët, tuk e fresko, ligje pak. Si e keni emrin? Faria Lizoti. Sa vite ka që jetoni këtu? 8 vjetë. Kur keni dalë në pension? Në vitin 2000. Dhe tani pse nuk ju a japin kompensimin? Nuk në japin sepse në qojnë zonë urale të zonës Dajtit. Ka marrë kompensimin e partë që në 2007-ën e ka marrë të vazhdushme. Një kosishtë edhe vedimi që e vedisht që doli në janatë të 2015-ës, në odha që përfitojmë sepse ishe në rritja energjisë. Dhe këte e morëm, deri 30 qeshorë, në një korrik, unë të përruje në mënyrë automatikishte, nga shteti. Maria thotë se Gjelosh Marashi ka arën këtu. Pse nuk ju japin kompensimin për dritat? Po aludojnë që juve banoni në fshatë, edhe nuk u takon më të merrni subvencionin ose kompensimin si e quajnë këta të energjisë elektrike. Kemi vajtur, jemi interesuar në për institucionet përkatëse, deri tek sigurimet shoqërore e cila është drejt për drejt e interesuar për këto probleme dhe na kanë kthyer përgjigje negative duke na thënë se banonin në fshat. Ne kemi bërë lënë banimit këtu
edhe gjasme e kanë futur sikur kjo zonë këtu e zonë rurale, përfshirë nga komuna Dajt, edhe gjasme neve kemë përfituar në 7500 e njëshi, si që kanë përfituar fshatarë. Ne përkundra që edhe vetëm banese kemi, edhe banesa, gjusme muri si që djetë nga djetë, e ka komëshu gjusme kemi neve. E ka marë kompensimin e energjisë elektrike 4 muaj, në muajnë maj, pasaj me ka ndërpërë 2 vitë kaluar. Mirë po paskë më qenë në papat. E jamon. Qa ndodhi? Sa po transmituam këto pamje. Po. Që ishin katunar dhe i pjesë qytetar. Po. Pra diskriminim i të mërshëm në 2016. Po. Katunar qytetar si pas qeveris. Dhe kur thaj, unë jam katunar së rejli, gëmë një projekt një gati. Êshtë projekt një gati të shmë një në marit kompesit. Po, leri, more. E këta të fshatrave, vajta, bravo. Po, leri, more, gazrat se e kanë bërë se e feti. Doli a i dhe tha, unë, tha jam katunar së rejli. Po, bukur. Dhe ti sot, kur tako një katunar së rejli me një francez, i thu, nga jeti nga Franca, dili qik te... Nga së rejli. Nga së rejli, më u ishe sa, po kua në... I pan me sy tjetër. Aji është më freskë se freskë. Aji është malësimi nëmë. Ate e ka pjesa e malësisë. O malësori, vëllë. Bravo, bukë. Pra, dashje pa, dashje si se muam diqka. Pra, një lemë shumë i mirë për vjenë pra ta që banojnë në fshatë, do mene dhe ju kompensimin për energjinë elektrike. Nuk dhe jene më diskriminum. Jo më ljarë këse mbrëm, në përmet është bërë nami. Pse? Mesaje pa fundë. Për këtë drejtoreshën e përmetit. Si jo në pas ka qenë kjo drejtoresha e përmetit. Ajo që së duk të ty. Gëmë pas ka qenë ajo. Pa, minon, pa. Qa kamër se sot nga marë gjysë pa përmetit telefonit. Pa, pra. Një herë kam shku njëtë në përmet, ku ma kishin marë gjithë numërin e telefonit më qërë. Pa, pra, unë përshëndes gjithë përmetarë që në mbështetin atë që të transmituam më së kupo që ishte. O, shume mesaj Kjo drejtoresha na që e ka pak dhe e partisa tje, po nese këto e ma betet e... Po qëna duhen e këto, po qëna duhen e këto, ha? Jo më lërgë se sotë, Ministri e Arsimit që në duhen një duhen në gjithë për të farendiruar, po... Një sekund, ka njësë një grupë kontroli në vënd për verifikime. Nuk kam një përgjigje të saktë se që do të ndodhi, por kanë nisur grupin e verifikimeve. Kuptohet që gong një dy veta në pojër. E kom të sigur të mua betë. Gjise si t'juar i kujtoj dhe njerë. Prej sa kohë është je drejtor shkolle? Në prill të 2014. Kam një vendim gjyqi të 2015-ës. Ju jeni Estrefi Sufaj, biri i Gzimit dhe Pranverës i datëlindjes 27/7/1982. Pasi keni kryer një vepër penale, ju aktualisht drejtoni këtë shkollë. Ju jeni Arben Gjaja, drejtori kësaj shkolle. Prej sa kohë është drejtoni këtë shkollë? Unë kam që në mars të vitit 2014. Unë jap lëndën edukatës qytetare në klasat e ciklit të ulë. Ju jeni Arben Gjaja, i biri Tasës dhe Vjenos. Në kanë thënë që më përpara ke qenë i dënuar me 8 muaj burg për falsifikim të procesit zgjedhor. Sa e vërtet është kjo? Ka një vendim të gjykatës së apelit në Gjirokastër, por nuk është 8 muaj burg, është dënim me kusht 8 muaj. Në ndjenin time edhe në qytetin e Përmetit, ku janë 3 shkolla, po dhe në Kësyr që janë 2 shkolla, një mesme dhe një nëndjeqara, nuk kam asnjë drejtor të dënuar. Se shikoni edhe vetë, është një vendim i rrethi gjyqësor Përmet dhe pikërisht drejtori Arben Gjaja, i cili nuk keni djeni, po dokumentacion nuk ka sjell. Kam zhvilluar një konkurs në zbatim të udhëzimit që ju sapo citua, numër 57. Tre konkurruese që kam marrë pjesë, me sa mbaj montun, kam marrë pjesë tre konkurruese. Një ndër këta ka qenë dhe drejtori aktual Arben Gjaja. Po, drejtori shkollës tjetër, Estrefi Sufaj, si është bërë drejtor? Për korektësi, drejtori Estrefi Sufaj nuk është drejtor në asnjë nga shkollat e Kërcyrës, të qytetit flas, është drejtori shkollës me kontrat, një nga shkollat e mesme të bashkuar Ballaban. Në qoftë se ai është i dënuar, patjetër që do zbatoj ligji. E sa mesajji erdi mërsa i mirë kodra, e u hap kutia Pandorës. Ja shama në moj lule. Dhe diku që ishte më keqa, ne thoshi për metarët, ne që shumë i përarsim për kulturë, të nadali këto gjëra, ne. Po pra po, ju pra ju aty i keni.
Se s'më le të mbaroj atë gjë që kisha nisur. Mbaroj. Ja sa manë moj lule, s'të kam parë moja sot asdje. Ndërprisni. Ndërprisni transmetimin e klanit se po këndon sa njëri. Okej, okay, bravo. Vaskë curin përmes thot, po ky mark çu bë dhe ky të këndoj. E kthehemi vetëm pas pak. Telefononi në 022 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.